ardhur ky momenti, e ke bërë këtë bisedë, janë përballur fëmijët? Ka ardhur dhe kemi bërë. Si? Faktikisht. Ne kemi pasur në fillim fare, kur patëm lidhjen me Fabin dhe filluam bashkëjetesën, ne morëm një qen. Që nuk e dinim në fillim që do na ndihmonte jashtëmase shumë në marrëdhënie me fëmijët në këtë drejtim. Thuhet që qenët janë të mirë për fëmijët, për çështjet e alergjive, për çështjet e të ngriturit në këmbë, e të tjerë. Por një nga gjërat që qenët kishin pozitive në këtë drejtim ishte edhe përballja e fëmijës me vdekjen. Sepse në një moment caktuar qenët nuk krojnë shumë dhe në një moment caktuar ata largohen, siç na ka ndodhur dhe neve. Dhe përballja e parë që ata kanë pasur me vdekjen ka qenë me qenin që ne kishim prej 13 vjetësh, me kafshën e shtëpisë. Dhe me kafshën e shtëpisë që nga shumë më e thjeshtë se sa me një njeri të shtëpisë, absolutisht. Por edhe për fëmijën, pavarësisht se fëmija afeksionohet jashtëmase shumë me kafshën dhe e ka pjesëtar të familjes, si thuash, edhe me fëmijën është shumë më e thjeshtë kjo përballje. Dhe ne na ka ndodhur kjo gjëja, dhe në momentin që na ka ndodhur, do të thënë e kisha lexuar ndër vite, kur fëmijët po rriteshin, që do më ndihmonte jashtëmase shumë kjo pjesë e qenit kur t'i vinte momenti. Që ka ikur në qiell, domethënë çfarë fraze u përdor, çfarë mënyre u shpjegua? Ne jemi, si thua, jo ateist, po dhe jo besimtar, në sensin që po mundohemi t'i lëm fëmijët të zgjedhin pak vetë çfarë duan të besojnë për momentin. Duam t'i lëm pak të lirë në këtë drejtim. Kur të rriten, po ta zgjidhin vetë atë. Kur të rriten ta zgjedhin vetë, po edhe mos t'i detyrojmë që të besojnë gjëra që atyre mund t'u krijohen traumatike, apo gjëra që, si me thënë, ti thua që mama nuk do shkosh asgjë kundi kur vdes. Mund t'jetë një gjë shumë traumatike për fëmijën në atë moment. Kështu që nuk e kemi bërë këtë gjën. Njëri nga fëmijët është me variantin që okej, ai ka ikur dhe nuk vjen më, dhe kjo më mjafton që ai ka ikur dhe nuk vjen më. Dhe e ka përjetuar në këtë drejtim absolutisht me të qara, s'bëhet fjalë, por që e kemi përballuar shumë mirë këtë situatë. Ndërsa tjetri e ka këtë variantin që okej, ai ka ikur në një vend në qell, që është një vend shumë më i mirë dhe kur të shkojmë edhe ne në qell, do ta takojmë. Po. Do të thotë që bëhet edhe një ceremoni të vogël varrimi? Jo. Do të thënë këtë e kemi evituar komplet për të mos t'ju futur më thellë, si thua, përjetimeve. Pastaj më vonë, as një vit, do të thënë, brenda vitit na ka ndodhur, mua më largohet gjyshja nga jeta. Po stërgjyshja fëmijëve, praktikisht, ka qenë gjyshja që më ka rritur mua dhe ka rritur dhe ata. Dhe kanë pasur një lidhje shumë të fortë edhe me nënën time, dhe ishte shumë e lehtë në sensin e përjetimit, okej, e kishim kaluar një herë atë fazën që, okej, është larguar, po. Ishin shumë të përgatitur në drejtimin e largimit të një njeriu.